Tam no do do business, no do bëj business. Nuk e hap dot biznesin tim se unë jam influencer, jam e famshme, me famë botërore. E, kam studiu për këtë zanat. Okej, nuk e bën dot. Okej, unë do informohem se që Make-up nuk kam unë make-up, kam vetëm buzëkuq, make-up unë nuk kam. Kam qerpikat që duket sikur më majnë fytyrën, kam këtë tatuazhin, ja tatuazh është, nuk kam vënë asnjë lloj gjëje më tepërt. Kam vetëm vënë buzëkuqin, stop. Vaj pak. Buzët i kena fryt çik se i japin një çik form. Ja, shi si lyn si nona ime. Ma tregoj çik sa buzëkuq është ai, ma tregoj herë ku e ke gjetë atë ke gazetat e që shesin 1 euro? Po për 1 euro e kom ble, unë s'kom pare. Sa kom A ble ta shoh? Që veç lip oil o. Nuk she Qa as pa brendi marrë. është? E, New York shkru. New York. Zot na fal, New York. Goca ime, dje kam çu ke Sephora, është 8 vjeçe. Sephora. E, këto në Maqedoni s'ka Sephora. Ka Sephora. Aha. Këto s'ka Mos e Sephora. ka NYX. Mos e ke NYX, thojnë ne. Lexoje mirë. Po nuk, ua, New York, New York, njerëz New York, s'ka NYX, Mix. New York e paska. Gjon një Pa ma. Sephora Maqedoni, thojnë këtu. Oj cuc. Kube? Po rreni. Me dashni, po gjujnë e gjumë, pse s'flet kjo mi? O goca, merrni lojën, o goca çuna. Zot na fal. E bona dhe me lek, të dhash dhe fam edhe lek. Qa do mo? Qa do mo? Të shte këtë cëlli frizer të shkon. E, frizer nuk boj emra se s'boj reklam këtu në live. Okej, më bua se nuk t'i ka bua marrë. E, po ç'keti se kam pasi çik problem, kam alergji unë ke flokët e mia, prandaj kam probleme dekolorimin. Aha. Se mi ka bo okej. qa mirë ngjyrën e ke fjalën. Po, E vetë di, ke, mos ja. ki marak se i kam pas gjithë bardha unë. Po, pastaj dekolorimi don të mbat. Edhe kështu. Nej, se kam pas një problem teknik të herë. Do ja gjej solucionin. Po ti ç'a të ka ndodhur flokëve tuaj? Mund ti zgjidhësh pak ti shohim? Që? Sa gjatë e ke? Kështu e paske gjatë atë. U, sa gjatë e paska, ha? Më duan extensions, ma, unë i kom. Të majat. I ke, po si man. I ke lidh aty si tezja ime. Po, sa për Nuk i vën dy fije me dhënë Të llava, të llava, sa marrë. dy fije. Mirë s'do më bo bjonde, po dy fije shkëlqim me dhon. Po, Nuk ndodh prej, gjë. unë sa kum nes influencer, do të vinë paret një herë, ma sa ne drejtoam, prej të shti pak. To më gotesh. Po tash ti nuk i shef gocat e tjera si mban, si vishën, si krifën? Jo, unë s'dal. Telefon keti, a ke telefon? Po, ka mama, veç vetë vetën e cëlloj. Krejt fake jam, pse jam fake unë? Se kam bo buzët? Qa kam bo? Ma mirë fake edhe të dukesh e bukur apo origjinale të dukesh si nona ime? Më falni, ë? Ah, mama e fake në dukesh si nënë jote, se nënë jote din buj peta, A, besoj. erdhi kjo goca e thjesht, goca e thjesht që nuk do lek, nuk do burr, do vetëm të bëj bukë gjithë ditën, të zej kasë edhe të bëj gjell për Prej, të shte, burrin. veç se je me Ti je një thjesht. femër e palumtur, ta dish. Edhe të kesh burr ti taman nuk rri këtu në live. Gratë e martume serioze nuk rrin këtu. Kështu që shpresoj ti jesh beqare, se po pate burr, e ke kështu. Okej? Jo, Edhe do ke për të nda, po pate burr, ke për të nda se TikToku nuk është për gratë e Nëse ke martume. burrin e marrë, e në herë në TikTok, e në drrin që kështu si unë me pijame. Ah, po, burri marrë, të le ty në TikTok. Besonde. Jo, më i keqe, no, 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 no. Gru për Ante. shtëpia ma TikTokun e ke qef ti mes burrave, a? Ani. E ke qef, a? Mbas edhe ke qef edhe lek nga burrat, ë? Që që ngifte, a? No, më, nuk. Unë këto Ke rajnë e bëj qef, llaf. ë? Edhe mbas edhe burri joti ka qef lekët që gjujnë burrat. E po s'është burr ai, nuk është burr. Më vjen keq. Këto përgjigje, Më vjen keq. Më plase. Po që kishe këtë imazhin si murgesh që ke bo se nuk je murgesh, je ma keq se unë, ta disht. Mrena vetës tate je ma keq se unë. E do t'jesh si unë, po nuk bësh dot. Po nuk ka kejsën të bëm si tece. A bum si tej, a bum si tej. Nuk je murgesh, thash. E di shumë mirë ti qa je mrena vetos tate. Qysh jam? Gënjen këto ti, këta fshatarkët, po jo mua. Unë të lexoj në sy ti. Të lexoj në sy, të lexoj. Lexoj të thëm. Të lexoj qa ke nga mrena. Nuk të pëlqen jeta jote, don ma shumë. Po se cili don ma shumë, që menon te? E ku ke ardhë me gjithë ma shumë TikTok? Ke Jo, ardhë TikTokun ke e bëj veni se s'kam harami? që bëj që të thënë. Ke A ke harami haram, ke a për haram të shti dhe nesim folim. Këtu ke ardhi. Tam pëlqen ma ku e ke arabin, cillin arab. A, mos lexo komentat, se komentat unë s'po të lexoj. Edhe këtu po thonë kjo shi kjo katunarja mutit. Ka mësu anglisht kjo dhe na bë pordhe. Me fillu me lexu edhe unë pastaj të bëj me qajt, po. Jo, vesh i se lexova, te ja të lexoj Arabi një të gjithsesi pi është në Amerikën. Dubai, po do ta jap numrin, shko njife, ta fut një shtyme. Oj, unë Ah, unë nuk e kam për arabin e jot, ma jeti për të ama nuk ta marr. Qa ke, je xheloze për arapat, qa don? Do në Jo, arab dhe ti? ty be, Ka plot, jo. ka plot, mos u bë xheloze, ka për të Jo, gjitha. s'bom xheloze, unë nuk më duhet ma u arab. Rri rahat te. Rri rahat. Rahat jam. Po mos ani se thash, që të herë kur të hajmë do drejtohem për ta. I will be a doll for you just. So veç Po të marrësh fol shqip vesh. se të marr vesh unë, të marr vesh se përkthej këtë punin. Të kuptoj. Okej, thash, që të herë kur do vite. Ua, erdhi Amerikoni jot këtu. Ua, ta bona për vetë Amerikonin. Ore, Xhepa, I love you. Hajde këtu. Super fitove. Faleminderit shumë atëherë. Thash që të herë do Ku vite. do ikësh ti? Këtu do rish. Këtu do rish. Prit se s'kam marru me ty una. Sa po Ha. kam filluar. Faleminderit Rexhep. Hap edhe i lojë se do të sqaroj mirë unë ty tani. Të kam dhënë famë, thënë këtu, të kam çu 1200 veta live-in, ishe me 500 kur erdhe ke unë. Unë hëna se njerëz të maj thoshin ta me ta, unë nuk e kishe se... Njerëzit e tu i kërkonin mua. Po, këta thanë, hyn me suadën, hyn me suadën, për qatë, unë nuk hyna se fam kërkoj, unë nuk kërkoj fam. Do ftoj Njerëzit e drejt. tu i kërkonin mua. Njerëzit e mi s'kërkojnë njerëz tjerë, pse kërkojnë mua? To më kanë fiksim, çka kanë bë? Po nuk e di pyeti ti ata më pak ma, unë nuk raj, më pas ata se ca e duni suadën. Pyet ata. Mirë, shiqo që më gjete se nuk jam shumë e lirë unë. Normalisht të marr me takime atë agjendën, si thuhet në shqip. Merë, thash, unë faleminderit si morra, unë nuk e morra për të keqe. S'ka gjë, pa të fat këtë herë. Me fat jem. Kjo ndjek vetëm 4 veta. Ke ndjek të burrin, kunatën dhe motrën? Ke ndjek? Unë? Eh, Jo, s'ni, të ngërkoj. jo të pash e ndjek 4 veta, follow ke. Aha, jo, ata janë fantat veçëm. Qysh, i du. Vetëm 4 veta dashke, a? Ma shumë nuk më duan në jetë. Mendova se është burri, vjerra, kunata. Po, unë burrin e vjerrën në këto raj. Kom video për vjerrën. Nuk më duhet ma burri, Të ndjek vjerra? Apo ke gifterat, ke? Drun e pak e do vdeki. Duni burr pa vjerr. Pa vjerrë, uuu. Po ti që i ke dhe gru me namuzës, dash ke vjerrë ti? As vjerr, as vjerrin, Ti e di si do përfundosh ti si malsorja, e mamën malsorën, ka qenë një gocë tu, ka qenë si ty e shkete shumë tut fillim, katunare, vinte nga malet e Kosovës, me zidin të me fol, si puna jote. Edhe ajo filloi pëlqeu njerëzve se kështu ponte ajo si e thjesht në fillim. Pastaj filloi gjëja sikur hynin dashni me një arab këtu. Ke parasysh fillon pak duke gënjë popullin, histori dashuria. Pastaj hypi vetja në qef asaj duke bë lek këtu në TikTok, famë, duke gënjë njerëzit, tani nuk ja varë mo njëri. Kupton, më kujton shumë atë mua në këtë moment. Jo, unë besoj se kërçovarta pe dërrajnë me mao. Për ne, thashë, nuk hëna me ta unë për famë. Më menoj se për famë hëna. Jo, nuk po them gjë, po edhe ti më kujton atë gocën mu. Edhe ajo kështu si ty ka qenë. Si malsorja, mani men malsorën. E ma e men. E ma men dhe ti, eh? Edhe ti fansi asaj të ke qenë. Jo, ama ne kum pa me atë që shkat është e mi Shazmani atë që shkat është. Shantana. Po te ke qenë famë që mi din emnat. Fiksime kam pas, jo, e dija se ishin të famshëm, po jo se i kam ndjek ndonjëherë. Po dilnin ata në For You page, që të bëjsh? Ua, kum hiku Rexhepi, mu, kum hiku Rexhepi. O Rexhep ktheu, Rexhep, hajde. O Shuki, ua, po ky Shuki kush e ka sa i mirë që e ka, o zot, u dashurova. Na lumi plaç. U dashurova me njonin që është aty nga ana jote. Merre, merre. O, Shuki. Shkoa, kusho, Shuki? Shuki, hajde më këtu. Gjithë Me kjo njerë botë suada. beqare, kjo ka burr. Kjo ka burr. Burrin ku e ke? Në emigrim ku e ke? Ue, nuk kam burr. Ku e ke? Nuk kam burr, thash nëse du burron, du pa virë. Pa no one, no no. Ka ndonë trego raftin, du me pa raftin tatë. Qysh raft? Raftin! Ku ka robat? Maicat, si thoni ju? Maica do të dëftoj, jo e do më qësh petka, se s'kom petka. Ose ku ke këpucat, shaf qa këpucësh ke? Ke këpuc burrash aty? Qyshave këpucë se marrë vesh, më falë. Ners, ners jam. Se marrë vesh unë kur flet me rob shpije. Kondrat, ah, kondrat do t'i shofish. Eh, patika! Patika, ta mi fol, Patika, o, bo, bo, qa janë këto gjuhë? Qa është kjo gjuhë e huj për mu? Për që varisht. Kuku! Patika! Ua dha në gjuhë, në gjuhë të shtej. Shqiptar jena po s'merremi vesh. Ty be, për marre. Zot Ua dha, na ruaj. në gjuhë. Si fkat ishte ai njani ti qysh e dish një, qysh fkat është qysh e fkat një. Pritjer, Shuki është djali i Dulit kombëtarit. Oh! Gjuki, me një herë të suada. Duli ka qenë kombëtari im i preferuar. Do të kënoj pak si Duli. Ma si Sina do të vdes. viski, jo me Coca-Cola, se pikoj telefoni. O do vdes unë për atë. Me njerë. Mirë, Allah Hazanet tiki unë. Do me mbo follow, që do me mbo, apo shifemi kismet, t'jena gjallë. Ti dijesh, do më bëmi follow? Po që dush, po do me hy me mu më kërko, po më gjete. Okej. Tiki? Do të qoj follow, okej. Hajde, po ta kthej, pra hajde, se mu budallim duan talenta të ri. Tu si ke vales? Aj, faleminderit shumë, do shefemi. Shifna! E në ruju, ruju. Tung tung! Ua. I boni 10 kë kjo, po normal se po e shaja unë me lezet, normal që gjuj njerëzit, thënë ja kjo kurva, shan këta gocë në shkre gjina, kjo gocë e thjesht, e shkret, apo jo zemra, se unë jam gocë realiste, unë jam gocë realiste, unë jam shumë gocë e thjesht, edhe sinqert, edhe drejt. Kurse këto gocat bëjnë rolin e viktimit, sikur janë goca të mira, nuk po flas për të që mund të jetë një gocë e keqe, nuk po them. Po këto goca që bëjnë kështu si plakaruçka, si goca që s'dalin një herë nga shtëpia, vetëm gatuajnë, lajnë, pastrojnë, fshin, në fund fare, qa bën TikTok kjo? Qa don TikTok kjo? Ha? Ku e ka burrin kjo? Ku e ka? Goca hapni sytë e veshët e çdo gjë. Shumë e thjesht kjo yll ishte. Pse unë qa jam unë? Qa jam unë? Kam bo najherë pordhë, kam brell botën, kam 4 vjet që nga s'kam qenë, nga s'kam qenë kam bo najherë pordhë. Kush më ka çu ftesën? Kam bo najherë pordhën? Gjithmonë e thjesht kam nejt. Ua, ka shku një kë kjo, që ja robt. Unë jam e Kërcovës, ne si jem si të Shqipërisë. Pse si jeni ju? Si jeni ju? Si jeni më fal ju? Unë knaqem me araba, po edhe ju knaqeni me komshit e juj. Njejta është. Qa ndryshon? Asi ndryshim. Seljaçka, unë jam prej Struge. Që do me thonë Seljaçka nuk e marr vesh. Zhullësja, fillon të shajt. Ju nuk doni njerëz të drejtë, ju doni njerëz që ja fusin byth. Ju a vjedhin lekët me lezet, ju bëjnë si të mira, ju shkin rob si malsorja. Ashtu doni ju o qentë e mutit. Qentë. Shumë ka qenë malsorja, shumë tut. E shumë tun si vdekja. U bo malsorja me make-up, me extension, me lyme, me qerpik, me thonj, me rroba, me bark për jashtë, o kara, o barbona, o qentë e mutit. Fillot pastaj, malsorja, na gënjeu, na dhiu. A? A? Qentë. Zagart. Sht. Sht. Mos ju ngjoj. Dini për chatit. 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 O zot. O bo me dhomë zirkon, ua, nuk i kam mund dhomë zirkon. Si kam, jo se s'kam mundësi, se mu më thojnë për reklamime. Po, nuk du me heq dhëmbët e mia. Dhëmbët origjinale janë dhëmbë origjinale, zemra. Mos i qini ropt. Krahasoni zirkon me origjinal. O, që më morë fryma, sa kam fol. Falinderit, falinderit shumë për komentat, ju rrit Zoti me gjithë familje. Jeni njerëz të mirë, pavarësisht se s'keni lek. Qa të bëjmë? Të Kërcovës, kur vinë në Strugë, si kur kanë ardhur në Dubai bëjnë. U qyqa minon. Po kjo si kur jeton të ku jeton në Amerikë, kishte shumë anglishtën e mirë. Ajo jeton 100% Amerikë ose ka qenë, ka punu jashtë shteti gjikundi. Se nuk e kisha anglishtën si, për shembull unë e kam aksentin italian, e kam studiu në shkollë. Sado që kam fillu me fol në Dubai, me Lily Kari, po prap ka aksentin shumë kështu rrjellshëm. Ky nuk e hap ky. O Enea, o Enea, o shoku ime se do vdes. Më kalo meti pas dore, nuk më don mo. Thuj një fjalë të mirë se ty të ngjo fjalën ai, ty të ngjon. Ty të ngjon, vetëm ty të ngjon ai.